night. Don't quit time. Deep from the west out of town. Convinced to eat. Now come on back. Don't feed her again. No stop and pay. Feed her again. Zodii de pe cov întâlzită drept tine și pe nevoie. Zodii de cov vieți întâlnă, sunteți întâlnă, mândi întâlnă, zonă întâlnă, familie întâlnă. Sau ziua cu necrișit în buroi, ne vieți întâlnă, în familie întâlnă. Ne kemi një zotë gjallë që kur nuk në le dhe kur nuk në brakis. Mi mbrema motra Aurela, mi mbrema motre Dashur, mi se erdhe në shtëpinë e zotit. Zotit dhe koftë pa fund familjarisht. Ati unë qjeli qjeli, u shenjë të rovë të imri ytë.
ashtë mbretëria jote, u beth të vullet një cili qela ashtu e në tokë. Bukën tonë të përdiqme na i jep në sot, na i falë fare tonë ashtu si ne ja u falin fajtorve tanë, dhe mos në lejo të bje në të undim, por në shliron nga i ligu, sepse jotja është mbretëria, fuqia e lavdia, për jetë. Amen. Të lutem o atë, në emër të Jezusit, u sjellë para teje, Nipin e motër Martinës o sot, të lutem o sot, bekoje o sot, shëroje o zot në emër të Jezusit a kërkoj, laje pastroj me gjakun të në të çmuar o sot, të lutem o zot, kujdesu o zot, që mos ketë asë një dëmtim o sot, rigjeneroja qelizat e ti o zot, forcoja kockat e ti o sot, ti e di shumë mirë gjendjen e ti o sot, kujdesu për çdo detaj për nipin e motër Martinës o sot. Laje pastroj me gjakun tënd të çmuar o sot. U shpall gjakun tënd të çmuar mburoj o Jezus në jetën e nipit të motër Martinës, në shëndetin e tij, në familjen e tij. Bekoj familjarisht o sot. Bekoj edhe motrën e motër Martinës o sot dhe familjarët e tjerë o sot. Tregou o sot që ti je me ta o sot. Ngushëlloj o sot. Mbështillin e kratë e tu, o Zot, dhe thuaj që mos kini frikë, o Zot, dhe ti je me ta, o Zot. Faleminderit, o Zot, që ti i dëgjon lutje tona. Faleminderit, o Zot, që ti po kujdesesh për nipin e motër Martinës. Faleminderit, o Zot, që ti do të restaurosh jetën e ti, o Zot. Faleminderit, o Zot, që ti do kujdesesh për çdo detaj për të, o Zot. Falenderoj, o Zot, që ti do të ashërosh plotësisht në emër të Jezusit. Unë të adorëzoj ty si një parfum e rëmirë të lutje o sot. Të adorëzojmë ty o sot në emër të Jezusit, kujdesu ti për nipin e motër Martinës o sot. Amen, në emër të Jezusit. Mirë se erdhe motër Manushaqe, mirë mbrëma motër Manushaqe, mirë mbrëma motër e bekuar, sot i të bekoft pa fund ty, çunin, punën e duarve tënde, shërbesën të ndë, shëndetin të ndë, Zoti u bekof në të gjitha drejtimet. Të të mbaj me fitore, ti të lu nga fari gjarë, dhe të kati ati, në qëllë të shkore, e mi fronë. Che mito me so si zoti assumo qua per me a te o so si mbreti in brama madre de tua o so si mi serve vedi che ben prova a fronte di la dreti o so si mbreti ma vai un di Po, motër Aurela. Motër Aurela, mund të pyë zemër, a i keni dhe në intervistën? I keni atje pasaportat, brenda? Se vëllai në 27 janar e dha intervistën, pastaj u vonuan ja 3 muaj. Ja vonuan pak vëllai nga që kishte jetuar sa vite në Greqi, edhe donin të dhenat që si ishte sjella, kishte ndonjë problem nga Greqia dhe prandaj u vonuan. Mendova se i kishi dorëzuar pasaportat. Se kur bëhet intervista dhe janë pasaportat atje, është të kuptoj motre dashur. Dakord. Doja ta dinja si ishte saktësisht. Mirë se erdhe motër Lindita, mirë se erdhe motre bekuar. Zoti të bekoft pa fund, ty dhe vllai ndritin, zoti bekoft jetën tuaj, shëndetin tuaj, financat tuaja, punën tuaj, zoti u bekoft pa fund të gjitha drejtimet. Dakord, motër Manushaqe, pa tjetër.
të lutem o atë, në emër të Jezusit, u sjedhur para fronit tënd të çmuar, o Zot, motër Manushahe, të lutem o Zot, mbroje bijën tënde si beben e syrit, o Zot, mbroje nga sulmet e të ligut, o Zot, asi planit e ligut, o Zot, mos ketë sukses në jetën e saj, në shërbesën e saj, në çunin e saj, në punën e saj, bekoje bijën tënde, o Zot. Bekoje, o Zot, laje pastroj me gjakun të në të çmuar, o Zot. Ajo të do ty, o Zot, ajo i ka shpresa vetëm në ty, o Zot. Mbroje si beben e syrit bijën tënde, o Zot. Laje pastroj me gjakun të në të çmuar, o Zot. Bekoje, o Zot, në të gjitha drejtime që ja ka nevojë, o Zot. Haleluja, Jezus, ti e i mirë, o Zot, ti e i mrekullueshëm, o Zot, mirësia jote zgjat për jetë, o Zot. Unë të adorzoj ty, motër Manushahe, o Zot, kujdesu ti, o Zot. Asnjë gjë mos i afrohet çadrës të saj, o Zot, mos i lësho kur dorën, o Zot, mos i afshi kur fytyrën tënde, o Zot. Bekoje dhe mbroje bijën tënde, o Zot, nga çdo sulmi të ligut. Amen, në emër të Jezusit. Të lutem, o Atë, në emër të Jezusit, unë sjell përpara fronit tënd të çmuar dhe motër Aurelën, o Zot. Të lutem, o Zot. Për ty s'ka asgjë të pamundur, o Zot. Kujdesu, o Zot, që t'i vijë ajo informacioni që të vejë sa më shpejt t'a japin intervistën, o Zot. Vullneti ju t'u bëftë, o Zot, në jetën e motra Aurelës dhe në familjen e saj. Ti thua lutuni pa pushim, o Zot, dhe ne po lutemi pa pushim, o Zot. Kujdesu ti për dokumentat e bijës tënde, o Zot. Për ty s'ka asgjë të pamundur, o Zot. Na falë, o Zot, kur nuk kemi durim, o Zot, për ti ke thënë që lutuni pa pushim, o Zot, dhe ne po lutemi pa pushim, o Zot, deri sa të marrin fitore. Largo çdo pengesë, o Zot, që e mban peng këto dokumenta, o Zot. Amen, në emër të Jezusit, u them po dhe amen. Po e kuptova, motra Aurela. Motër Lindita, ne jemi të bekuar për të bekuar. Zoti është i mrekullueshëm, i mëshirshëm. Zoti na ka falur dhe na fal çdo ditë. Mirësia e Zotit zgjat për jetë. Mirë se erdhe motra Albana, mirë se erdhe motre dashur. Zoti ju dhan çlodhje fizike, mendore dhe shpirtërore mbas një ditë të lodhshme. Të lutem, o Atë, në emër të Jezusit, unë sjell përpara fronit tënd të çmuar motër Linditën, o Zot. Jepi paqen tënde, do t'jepi gëzimin tënd, o Zot. Mos ia fshi kur fytyrën bijës tënde, o Zot. Mos ia lësho kur dorën, o Zot. Bekoje dhe mbroje si beben e syrit, o Zot. Motër Linditën edhe dhe vllajin Dritin, o Zot. Bekoje të dy, o Zot. Bekoja dhe çupën, o Zot. Bekoje këtë familje, o Zot. Asi planit e ligut mos ketë sukses në këtë familje, o Zot. Bekojnë të gjitha drejtimet, o Zot. Ti e i mirë, o Zot. Ti e i drejt, o Zot. Ti e besnik, o Zot. Ti e i dashur, o Zot. Mëshira jote zgjat për jetë, o Zot. Ta dorëzoj ty familjen e motër Linditës, o Zot. Amen, e mërë të Jezusit. Faleminderit, motër Albana. Mirë se erdhe, vlla Bujar. Zoti të bekoft pa fund familjarisht.
e jo t'ja shbetëria të qenë avdia o zë. Kërë shpetia, fuqia, melantia, ti e bekuar motherlin dita, ti ke paqen e Zotit, ti ke gëzimin e Zotit, ti ke forcën e Zotit. Kur Zoti është me ne motre dashur, kush mund t'jetë kundër? Nuk do ta lejojmë të ligun motre dashur që të na mërziti. Me Zotin do korrim vetëm fitore. Kur Zoti është me ne, kush mund t'jetë kundër? Kur dhe asnjë. Ne kemi Zotin. Zoti kur nuk na le dhe kur nuk na braktis. Zoti i falë dhe i bekoftë gjithë të tjerë. Zoti na ka dhe një zemër false, një zemër të përullur. Ne ndryshojmë nga bota, motër lindita. Ne i bekojmë dhe i falim të gjitha ta që na lëndojnë. Paqja e Zotit qoftë me ty edhe me vllajin Driti. Zoti të do shumë o të lindita.
Zoti ka vdekur për ne, edhe birin e vetëm lindur Jezusin për ne. Që ne të kemi jetë gjatë, me shëndet. Mirë se erdhe motër në gjmije, mirë se erdhe motër e dashur, Zoti të bekoft pa fund familjarisht. Hyrë në për portat e ti me lagrim, hyrë në oboret me falenderim, hyrë në për portat e ti me lagrim, hyrë në oboret me falenderim, gëzo dhe nga zdo, i mbrëma motër durata, mirë se erdhe motër e dashur, Zoti dërë në gjithë se cilin nga ju paqe, gëzim, urtësi, mençuri, vetë kontrol. Zoti dërë në ju qlovjen, gjithë qka u nevojitet. Me Zoti në korin vetën qitore. Zoti në do pasun, pasushte. Gëzo dhe nga zlo, më dhe lindita. Gëzo dhe nga zlo, në të lashtin e ditme. Në të lashtin e ditme. Në për portat e ti me lagrim, gjithjetën time do të adhuroj Zotin tim, gjithjetën ton motrave vlezër do adhurojmë Zotin ton, e ta bëjmë një lutje. Zot, të adhurojmë, të falenderojmë që ti ruan zemrat tona dhe ne i shpëtove shpirtin, të lavdërojmë që dërgove birin ten të vdiste për mëkatet tona, faleminderit që je i mëshirshëm dhe i fal pa udhësi tona dhe nuk do t'i kujtosh me mëkatet tona. Unë e di që ishim të vdekur në mëkatet tona, por ti Zot na bëre të gjallë në Krishtin dhe na fale gjithçka. Ne të jemi mirë njohës që të gjithë ne që ecim me Jezusin nuk do të kemi frikë nga dënimi. Faleminderit për ligjin e frymës, sepse na çlirovi nga ligji i mëkatit dhe i vdekjes. Jezus Krisht, të lavdërojmë për veprën e mrekullueshme të faljes. Faleminderit që je gjithmonë i gatshëm të na falësh dhe të na shërosh. Faleminderit që na i bëre të qarta mëkatet tona, në mënyrë që mund të vijmë me përulësi para teje dhe t'i rrëfejmë ato. Faleminderit që na pranon gjithmonë kur pendohemi dhe kërkojmë falje, pa marrë parasysh sa jemi larguar nga rrugët e tua. Të lutem, na i fal mëkatet tona sot. Na kujto që kur devijojmë nga urdhërimet e tua, në mënyrë që të mund të rrëfejmë fajin tonë dhe të pendohemi dhe të marrim faljen tënde. Ne duam që mëkatet që qëndrojnë mes neje dhe teje,
ne kur nuk do të jetojmë veçma pa ty. Na çliro nga gjithçka që nuk është e jotja. Ta adhurojmë o Zoti ynë, mbreti ynë, ti që na i fal gjithmonë. Në emrin e Jezus Krishtit, për ulin sot gjunjët tonë dhe ta adhurojmë. Amen, amen, amen. Shpirti shenjti perëndisë gjallë, eja dhe në rindisë zjarin tëndë në ne. Shpirti shenjtë, ti zbritë mbi dishepujt në formën e gjuhëve të zjarëta. Prandaj ne e dim që ti e zjarë që na ngrohë, që na bënd të gjallë, por në një herë ndihemi të konsumuar e të zbrasët, në një herë na duke si kur asgjë nuk shkëlqen në ne. Entuziazmi është zhdukur, gjithçka në ne është e ftohtë dhe gri, si hiri si që është një druj që është i fshehur dhe s'ka mbetur asgjë, përveç hirit gri. Sot, tani kemi mallë për zjarrin tënd, kemi mallë për flakën tënde. Kur ti je me ne, atëherë ne shkëlqejmë, sepse ti je drita jonë. Edhe kur ndjehemi sikur kemi mbaruar, pikërisht prania jote na jep jetë, na jep pasion, na jep forcë dhe guxim, na jep kurajo, që ne të çohemi dhe të ndezim jetën e të tjerëve. O Zot, në emrin e Jezus Krishtit, eja dhe beu shkëlqimin në ne. Behu drita që u trego rrugën edhe të tjerve. O Zot, na bej zjarë me plot me shkëndia, që shpërndahe rreth e qarkë nesh, që të ndezin edhe të tjere, që ndoshta janë plot me benzin, por ju mungon ajo shkëndia që të bëhen zjarë. Na përdorë, o Zot, na përdorë. Por një kohësisht, na mëso të mbyllim derën stuhis, që të mos na marrë frymën e fundit dhe të na shpërndaj ku të dojë. Na mëso, Zot, na mëso që t'jemi zjarri yt, që t'jemi në momentin e duhur, në vëndin e duhur dhe me njerëzit e duhur. O Zot, në ditët e acarta, be që t'jemi një zjarë dhe të ngrohim edhe njerëzit të vinë të marrin ngrohtësinë tënde. Dhe në ditët e nxehta, na be që t'jemi një burim ujë freskët, ku njerëzit të vinë dhe të shuajnë etjen për shpirtrat e tyre. Dhe mbi të gjitha, në emrin e Jezus Krishtit të lutemi, na mëso të kemi një zemër të mbushur me mirënjohje dhe falënderim për ty. O atë që në emrin e Jezus Krishtit na ke bërë tempullin tënd. Zot, të duam. Amen. Mirë se erdhe motre smer, bekime motre dashur. Zoti të bekoft pa fund ty, martesën tënde, fëmijët tënd, shërbesën tënde. Të bekuar nga ligji për të rirë, sot kemi kapitullin 32. Shpirti shenjt, eja dhe u dhihiqe këtë kohë, shpirti shenjt. Lexoje ti Biblën o shpirti shenjt, shpjegoje ti o shpirti shenjt, çdo lutje bëje ti o shpirti shenjt. Ne kemi nevojë për ty o sot, ne kemi nevojë për prezencën tënde o sot. Ska liti në mendjet tona o sot, gjithçka që do lexojmë o sot. Na bëta kuptojnë fjallën të ndë, o Zot, ashtu si që ti do, o Zot. Na jep formën që do, o Zot. Bekoj mendje tona, o Zot. Bekoj zemra tona, o Zot. Bekoj jetë tona, o Zot. Bekoj shëndetin tona, o Zot. Bekoj martesa tona, o Zot. Fëmije tanë, o Zot. Bekoj motrat vlezrit në gjake në Krisht, o Zot. Bekoj të gjithë, o Zot, fiset tona, fiset e burave, fiset e prindrëve të nuseve të vlezrëve. Na beko të gjithve o sot. Na bekon të gjitha drejtimet o sot. Na jep një zemër të përullur o sot. Na jep një zemër false o sot. Krijo një zemër të pastër tek ne o sot. Na mëso si të dua më shumë o sot. Na mëso si të bëjmë vullnetin tënde o sot. Na jep petje për fjalën tënde o sot. Na bëj besnik në lutje o sot. Dhe na falë ato ku lutemi keqasi. Na falë mëkatet me dashje e pa dashje o sot. Na falë për çdo fjalë që s'të ka nderuar ty o sot. Na falë për çdo veprim që s'të ka nderuar ty o sot. Na falë për çdo mendim që s'të ka nderuar ty o sot. Vendos rregull në mendjet tona o sot, në zemrat tona o sot. Drejtoi ti hapa tona o sot, mendjen tona o sot, zemrat tona o sot. Na vajos o sot.
der dhe vaj mbi ne, o Zot. Na përdor fuqishëm për lavdit e emrit tënd, o Zot. Ne duam të jemi sytë tu, o Zot, goja jote, o Zot. Ne të duam, o Zot, ne të adhurojmë, o Zot. Por ne jemi të dobët, o Zot. Na ndihmo në dobësitë tona, o Zot. Amen, emër të Jezusit. Bekime, vëlla Bujar. Kantiku i Mojsiut. Unë e kam në 217, po deshë që ti hapë një Biblat. Dëgjoni o qiej, dhe unë do të flasë, dhe dëgjo o tokë, fjalët e gojës sime. Mësimi im do të zbrej si shiu, fjala ime do të pikoj si vesa, si shiu i imët mbi barin e njom, dhe si një rebesh mbi drurët e vegjel, sepse unë shpall emrin e Zotit, lëvdoni Perëndin ton. Ne të adhurojmë, o Zot, ne të falenderojmë, o Zot, ti e kuptimi jetëve tona, o Zot, ti e shpresa jonë e fundit, o Zot. Ai e shkembi, vepra e ti është e përsosur, sepse në të gjitha rrugët e ti ka drejtësi. Po, o Zot, ti e si shkembi, o Zot, vepra jote është e përsosur, o Zot, sepse rrugët tënde kanë drejtësi, o Zot. Është një Perëndi që nuk i njeh pa drejtësinë, ai është i drejtë dhe i mirë. Faleminderit, o Zot, për drejtësinë tënde, o Zot. Faleminderit që ti je i mirë, o Zot. Ti je i drejtë, o Zot. Ti nuk e njeh pa drejtësinë, o Zot. Por ata janë korruptuar, nuk janë bitë e ti, për shkak të fajit të tyre, janë i bresi shtrembër dhe i shturur. Na falë, o Zot, ne nuk duam që t'jemi të korruptuar, o Zot. Ne duam t'jemi bitë e tu, o Zot. Ne duam të zbatojmë urdhërimet e tua, o Zot. Kështu doni të ashpërbleni Zotin, o populli pa mend dhe i marë? A nuk është ai aty ju që t'ka blerë? A nuk është ai që t'ka berë dhe t'ka vendosur? Faleminderit, o Zot, që na ke falur, që na ke bekuar, që na ke shliruar, o Zot. Na falë për çdo gabim, o Zot. Na mëso si të ecim në rrugën tënde të drejtë, o Zot. Na drejto, o Zot, në shtyllet e drejtësisë. Mirë se erdhe, motër Mirela, mirë se erdhe, vëlla Ervis. Zot ju bekoft pa fund. Kështu ja shpërbleni Zotit, kështu dojnë ta shpërbleni Zotin, o populli pa mend dhe i marë, a nuk është ai aty ju që t'ka blerë, a nuk është ai aty, ai që t'ka bërë dhe t'ka vendosur. Na falo, Zot, kur ka bojmo, Zot, na falo, Zot, na falo, Zot, na falo, Zot. Na jep mençurin tënde, o Zot, zgjuarsin tënde, o Zot, diturin tënde, o Zot, vetë kontrolin tënde, o Zot, në çdo situatë, o Zot. Kujto ditët e lashtësisë, ki parasysh vitet e shumë kohërave të shkuara, pyet e atin tënd, dhe ai do të të tregoj, pyet pleqët e tu, dhe ata do të të thonë, kur shumë i larti u dha kombeve trashëgiminë e tyre, kur ndau bitë Adamit, a i përcaktoj kufit e popujve në bastë në numri të bive të Izraelit. Me qenë se pjesa e Zotit është populli ti, Jakobi është pjesa e trashëgiminës të ti. A i e gjeti në një tokë të shkret, në një vetmi të helmuar dhe të mjerë. A i e rethoi, u kujdes për te dhe e ruajti si bebe në syrit të ti. Na beko, Zot, dhe na mbrosi beben e syrit, o Zot, ne dhe familjarë tanë, o Zot. Ashtu si shqiponjë një nëzit zojtë e saj, fluturon bitë vejlit e saj, shtrin krahat e saj, i merë dhe i mbartë në krahat e saj. Zot je drejtoj vetë, dhe asni Perëndi e huaj nuk kishte me te. Faleminderit, o Zot, për gjithë shka ke berë dhe po bënë dhe do të bësh për mua dhe për motrat e vëlezërit, o Zot, dhe për familjarë tonë, o Zot. A i e berit në gas në bekal, bilartësit e tokës, me qëllim që të hante prodhimin e fushave. E berit të thithë të mjaltin nga shkëmbi dhe vajnë nga shkembi strallit. A i kënë lopëve dhe qumshin e deleve, me gjithin dyrën e qengjave, desht e bashanit dhe cjept me majnë e mjelit të grurit, dhe ti ke pirë verën, gjakun e rushit. Por, Jeshuruni, u majmë dhe kundështoj, je bëri majmë i trash dhe i djamur,
braktisi perëndin që e ka bërë dhe për të çmoj shkembin e shpëtimit të ti. Mirë se erdhe, motra Amdije. Bekime, motre dashur. Amen, motra Amdije, dhe ty bashkë me familjen tënde. Ata nxitën smirën e ti me perëndit huaja, provokuan zemërimin e ti me veprimet e neveritshme. Na falo sot, ne të duam o sot, ne të adhurojmë o sot, ne nuk duam të nxitim smirën o sot. Ne nuk duam të provokojmë zemërimin tënd o sot, na falo sot, dhe na mëso si të sillemi o sot, na mëso si të veprojmë o sot. Bekoj jetën tona o sot, drejtoj hapa tona o sot. Na mbaj larkë mëkatit o sot, mos na lejo të bijem në të undim o sot. Na mbron nga kursi të ligut o sot. Na mbron nga sulmet e të ligut o sot. U kam bërë flijime demonëve që nuk janë perëndi, perëndive që nuk i njihnin, perëndive të reja të shfaqura kohët e fundit, që etri tuaj nuk ua kishin frikën. Ke lënë pas dore shkembin që t'ka pjellë dhe ke harruar perëndin që t'ka formuar. Na falo, Zot, që neve ishim shumë vjetë larkë teje, o Zot. Na falo, Zot. Na falo, shpirti shenjë, kur të kemi lënduar. Mirë se erdhe, motër Mirjanda, bekime, motre dashu, për ty dhe familjen tënde. Zoti bekoft jetën tënde, shëndetin tënd, martesën tënde, fëmijët tënd, bashkëshortin tënd. Zoti u bekoft familjarisht. Mirë se erdhe, motër Hike, bekime, motre dashu, për ty dhe familjen tënde. Ju uroj një mbrëmje të qetë të bukur në emër të Jezusit. Por Zoti e pakte dhe i hodhi poshtë për shkak të provokimit të bijve të ti dhe të bijave të ti. Bekime dhe për ty, motër Hike. Dhe tha, unë do të fshe atyre fytyrën time dhe do të shoh cili do të jetë fundi tyre, sepse janë brez i shturur, bitë të cilët nuk kanë fare besnikëri. Na falo, Zot, mos na i fshi kur fytyrën tënde, o Zot. Mos na i lësho kur dorën, o Zot. Se po na i lëshove dorën ti ne bijem në humnerë, o Zot. Na mbro, o Zot. Kujdesu për ne, për familjarët tanë, o Zot. Ki më shirë, o Zot. Mos na i fshe fytyrën tënde, o Zot. Ata më kanë bërë ziliqar me atë që nuk e shperëndi. Kanë provokuar zemërimin tim me idhujt e tyre të kotë. Dhe unë do t'i bëj ziliqar me njerëz që nuk janë popull, një popull. Do të ngacmoj smirën e tyre me një kom që s'është në vete. Na falo, Zot, kur ne kemi bërë idhujt të tjera, Zot. Na falo, Zot, për çdo gjë që kemi bërë deri më sot, o Zot. Ne duam të fillojmë një jetë re me ty nga sot, o Zot. Ne dhe çdo ditë duam të fillojmë një jetë re me ty, o Zot. Na drejtonë në shtigjet e drejtësisë, o Zot. Sepse një zjarr është ndezur gjatë zemërimit tim dhe ka për të djegur pjesët më të thella të Sheolit. Do të gllabëroj tokën dhe prodhimet e saj dhe do të vër zjarrin themeleve të maleve. Unë do të mbledh mbi ta mirime, do t'i mbaroj shigjetat e mia kundër tyre. Amen, vëlla Ervis, bekime qiellore edhe për ty. Ata do të veniten nga uria, do të përpihen nga një vapë djegëse dhe nga një murtaje të mershme, do të dërgoj kundër tyre dhëmbët e kafshëve të egra, me helmin e gjarpërinjve, që hiqen zvarë në përpluhur. Nga jashtë shpada do t'i privoj nga fëmijët, nga brenda terrori, duke sill një kohësisht vdekjen e të riut dhe të virgjëreshës, të foshnjës së gjirit dhe të plakut sinjur. Unë kam thënë, do t'i fshi një herë e mirë, do të zhdu kujtimin e tyre në mes të njerëzve, por i trembën provokimit armikut, sepse kundërshtarët e tyre, nuk duke interpretuar keq situatën, mund të thonë, triumfoj dora jonë,
dhe jo Zoti, i cili ka bërë këto gjëra. Sepse janë një komb që ka humbur gjykimin dhe nuk ka në ta asnjë zgjuarsi. Na jep zgjuarsin tënde o Zot, na jep mençurin tënde o Zot. Bekoj mendjet tona o Zot, bekoj zemrat tona o Zot. Largo nga mendjet tona çdo gjë, çdo mendim që ty nuk të pëlqen o Zot. Krasit nga jetët tona o Zot gjithçka që ty s'të pëlqen o Zot. Na ndrysho me rrenjë o Zot, na përdor fuqishëm për lavdit e emrit tënd o Zot. Po të ishin të urtë, do të kuptonin këte, do të merrnin parasysh fundin që i pret. Ne jemi të urtë, o Zot, ne e dim që na pret, o Zot, po mos qemë në duart e tua, o Zot, vetëm në duart e tua kemi siguri, o Zot, vetëm në krahët e tua, o Zot, gjejmë ngushëllim e preje, o Zot, vetëm në krahët e tua gjejmë çlovje, o Zot. Si do të mund të një personi vetëm të ndiqte 1200 veta, dhe dy persona të bënin të iknin 10.000 veta, po të mos e kishte shitur shkëmbi dhe po të mos i kishte dorëzuar Zotit e armiku, sepse shkëmbi tyre nuk është si shkëmbi ynë. Vetë armiqtë tanë janë gjykatësit e tyre. Por hardhia e tyre vjen nga hardhia e Sodomës dhe nga fushat e Gomorës. Rushi tyre është i helmatisur dhe vilet e rushit të tyre janë të hidhura. Vera e tyre është një helm gjarpërinjsh, një helm mizor, gjarpërinjsh helmues. E tërë kjo, a nuk është ruajtur vallë pranë meje, e vullosu në thesaret e mia? Mua më përket hakmarrja dhe shpërblimi, do të vi koha dhe do të merren këmbët, sepse dita e gjemës së tyre është e afërt dhe gjërat e përgatitura për ta shpejtohen të vinë. Na falë, o Zot, ki më shirë për ne dhe për familjarë tanë, për fise tona, o Zot. Ki më shirë, o Zot. Po, Zoti do të gjykoj popullin e ti, për do t'i vi keq për shërbëtorët e ti, kur të shoj që fuqia e tyre është zhdukur dhe që nuk mbetet me as njeri, as sklav, as i lirë. Atëhera i do të thotë, ku janë perëndit e tyre, shkembin të cilin gjenin stre, që hanin në ndyrën e flijimeve të tyre dhe pinin verën e libacioneve të tyre, le të ngrihen për t'i ndihmuar dhe për të qenë strehimi juaj. Mi mbrema vllai Jezus, mirë se erdhe vllai dashur, Zoti të bekoft pa fund ty dhe familjen tënde. Qofsh bekim kudo ku këmba jote shkel. Zoti u përdor të fuqishëm për lavdit e emrit të ti. Zoti shkëlqeftë në përmjet jush, Zoti u përlëvdoftë në përmjet jush. Tani, e shikoni që unë jam ai, dhe që nuk ka perëndi tjetër për brimeje, unë të bëj që të vdesësh dhe tjetosh, unë të plagos dhe të shëroj, dhe nuk ka njeri që mund të liroj nga dora ime. Ti e Zoti jetëve tim tona o Zot, ti e bosi jetëve tona o Zot, ti e flamuri jetëve tona o Zot, ti e kuptimi jetëve tona o Zot, nuk ka asnjë perëndi përveç teje o Zot. Të lavdërojmë o Zot, të adhurojmë o Zot, falenderojmë o Zot. Vetëm në ty është besimi ynë o Zot. Vetëm nga ty na vjen shërimi, o Zot. Vetëm nga ty na vjen çdo gjë e mirë, na vjen vetëm nga ty, o Zot, nga asnjë tjetër, o Zot. Po, unë ngre dorën time në drejtim të qiellit dhe them, unë jetoj për gjithnjë. Po, o Zot, ti je i gjallë, o Zot. Kur ti mprej shpatën time dhe dora ime të përgatitet të gjykoj, do të hakmerre me armiqtë e mi. Dhe do të shpërblej ata që mu rejnë. Do t'i deh me gjak shigjetat e mia, dhe shpata ime do të gëlltis mishin, bash me gjakun e të vrarve e të robërve, të krerve flokë gjatë të armikut, gëzohu një okombe, bash me popullin e ti, sepse Zoti merr hak për gjakun e shërbëtorve të ti, merr hak kundër shtarve të ti, por do të ketë mëshirë për tokën dhe për popullin e ti.
kështu, Mojsiu erdhi bashkë me Jozueun, birin e Nunit, dhe shqiptoi tërë fjalët e këtij kantiku në veshët e popullit. Kur Mojsiu mbaroi së shqiptuari tërë këto fjalë para tërë Izraelit, u tha atyre: Merrini me zemër tërë fjalët me të cilat kam dëshmuar sot kundër jush. Do t'u alini porosi bive, që ata të kenë kujdes të zbatojnë tërë fjalët e këtij ligji, sepse kjo nuk është një fjalë pa vlerë për ju, por është jeta juaj. Dhe me këtë fjalë do të zgjasni të tuaja në vendin ku po hyni për të pushtuar, duke ka përcyer Jordanin. Po atë ditë, Zoti foli Mojsiut, duke i thënë: Ngjitu mbi malin e Abarimëve, mbi malin e Nebos, që ndodhet në vendin e Moabit, në bregun e kundër të Jerikos, dhe vështro vendin e Kananit, që unë u jap bijve të Izraelit. Ti ke për të vdekur në malin mbi të cilin po ngjitesh, dhe do të bashkohesh me popullin tënd, ashtu si Aroni, vlla yt, ka vdekur mbi malin e Horit, dhe u bashkua me popullin e ti. Sepse u tregua të pabesë me mua, në mes të bijve të Izraelit, në ujat e Meribës, në Kadesh, në shkretëtirën e Cinit, dhe sepse nuk më shenjë të ruat në mes të bijve të Izraelit. Ti do ta shikosh vendin para teje, por atje në vendin që unë u jap bijve të Izraelit, ti nuk ke për të hyrë. I bekuar qofte më rritë o sot. Mbarovi kapitulli 32 nga ligji për të rinj motra dhe vëllezër. Për sot kemi psalmi 70. Më falni. Kërkesë ndihme kundër persekutuesve. O Perëndi, nxito të më çlirosh, o Zot, nxito të më ndihmosh. Nxito të na ndihmosh o Zot, nxito të na çlirosh mua dhe vëllezrit o Zot, dhe motrat o Zot. U turpërofshin dhe hutofshin ata që kërkojnë jetën time. Kthefshin kurrizin dhe u mbulofshin me turp ata që kërkojnë të keqen time. U turpërofshin o Zot ata që kërkojnë jetën tonë o Zot. Kthefshin kurrizin dhe u mbulofshin me turp ata që kërkojnë të keqen tonë o Zot. Kthefshin kurrizin për shkak të turpit të tyre, ata që thonë, ah, ah, u gëzofshin dhe nga zëllofshin të ti, të gjithë ata që të kërkojnë, dhe ata që duan shpëtimin tënd, thenqin gjithmonë, thenqin vazhdimisht, u përlëvdoft Perëndia. U përlëvdoft o Zot në jetë jetëve, u përlëvdoft o Zot. I bekuar qofsh o Zot. Por unë jam i varfër dhe nevojtar, o Perëndi, nxito të më vish në ndihmë, ti je ndihma ime dhe çlirimtari im, o Zot, mos vono. Mos vono, o Zot, na ndihmo, o Zot, nxito të na vish në ndihmë, o Zot, ti je ndihma jonë, o Zot, ti je çlirimtari ynë, o Zot, mos vono, o Zot, na hajde në ndihmën tonë, o Zot. Po e lexoj edhe psalmi 71, se ishte i shkurtër psalmi 70. Se mbase kur të marr lejen, mund të ikin në Greqinë e burri, edhe atje nuk ka, e merr internetin nga një kushurir burri edhe nuk kap një mesazh me zor ta dërgoj një kur isha në Greqi. Po vëlla Ervis, fjala e Zotit është e gjallë. Kërkes, çlirimi dhe mbrojtjeje, është psalmi 71. Unë po gjej stret e këti, o Zot, bej që të mos hutojm kur. Ne po gjejmë stret e këty, o Zot, bej që të mos hutojm i kur, o Zot. Ne emër të drejtësi sate, më shliro dhe më shpëto, zjat e veshin të ndaj meje dhe më shpëto. Ne emër të drejtësi sate, o Zot, na shliro, o Zot, dhe na shpëto, o Zot, zjat e veshin të ndaj nesh, o Zot, dhe na shpëto, o Zot.
Ti e për mua një kështjellë shpëtimi, ku unë mund të shkoj gjithnjë. Ti ke urdhëruar shpëtimin tim, sepse je shkembi dhe kështjella ime. Ti për ne je një kështjellë shpëtimi, o Zot, ku ne mund të shkojmë gjithnjë, o Zot. Ti ke urdhëruar shpëtimin tonë, o Zot, sepse ti je shkembi dhe kështjella ime dhe motrave dhe vëllezërve, o Zot. Perëndia im, më shliro nga dora e të pabesit, nga dora e të çoroditurit dhe ati që përdor dhunën. Perëndia jon, më shliro nga dora e të pabesve, nga dora e të çoroditurve dhe ati që përdor dhunën. Sepse ti e shpresa ime, o Zot, besimi im që kurse isha fëmijë. Ti e shpresa jon, o Zot. Besimi që besojmë, o Zot, ne ty besojmë, o Zot, ti e shpresa jone vetme, o Zot, ti e bosi jetëve tona, o Zot, ti e bariu ynë, o Zot, ti e flamuri ynë, o Zot, ti e gjithçka për ne, o Zot. Ti ke qenë për krahja ime, qysh në bark të nenës ime, ti më nxore nga barku i nenës ime, ty do të drejtohet gjithnjë lëvdimi im. Ti ke qenë për kraja jonë, o Zot, ti në barkë të nenave tona, o Zot, ti në nëzore nga barku i nenave tona, o Zot, ty të drejtojë gjithnjë lavdërimi ynë, o Zot. Jam berë për shumë njerës si një mrekulli, por ti e streha e fort. Ti e streha jonë, o Zot, ti e streha jonë e fort, o Zot. Goja ime është plot me lëvdimet e tua dhe shpal lavdin tënde tërë ditën. Po vëllarvis, amen, po vëllarvis, amen. Goja jone është plot për plot me lavdërimet e tua, o Zot. Ne të lavdërojmë ty dhe shpallim lavdin tënde gjithë ditën, o Zot. Mos më hidh poshtë në kohën e pleqërisë. Mos më braktis kur forca ime po paksohet. Mos na hidh poshtë, o Zot, në kohën e pleqërisë. Mos na braktis, o Zot, kur forca jonë po paksohet, sepse armiqtë e mi flasin kundër meje, dhe ata që kanë ngritur pusi kundër jetës ime thurin komplote bashk. Duke thënë, Perëndia e ka braktisur, ndiqeni dhe kapeni, sepse nuk ka njeri që ta çliroj. Ti e çliruesi ynë, o Zot, ti kur nuk na braktis, o Zot, ti e me ne në çdo moment, o Zot, ti kur nuk na le dhe kur nuk na braktis, o Zot. Ti e një Zot besnik, o Zot, një Zot i gjallë, o Zot, një Zot i drejtë, o Zot, një Zot i mëshirshëm, o Zot, një Zot tolerant, o Zot. O Perëndi, mos u largo nga unë, Perëndia im, nxito të më ndihmosh. O Perëndi, mos u largo nga mua dhe nga motrat e vëllezrit, o Zot. Perëndia jon, nxito të na ndihmosh, o Zot. U ngatërrofshin dhe u azgjësofshin kundërshtarët e jetës time. U mbulofshin me poshtërsi dhe me turp, ata që dëshirojnë të më bëjnë të keqen. U ngatërrofshin dhe u azgjësofshin, o Zot, kundërshtarët e jetës time të motrave të vëllezërve, o Zot. U mbulofshin me poshtërsi dhe me turp, o Zot, ata që dëshirojnë të keqen tonë, o Zot. Por unë do të kem shpresa gjithnjë, do të të lëvdoj gjithnjë më tepër. Shpresa jone është në ty, o Zot. Ne do të lavdërojmë gjithmonë çdo ditë dhe më tepër, o Zot. Goja ime do të tregoj tërë ditën drejtësinë tënde dhe shlirimet e tua, sepse nuk njoh numrin e tyre. I bekuar qofsh, o Zot, goja jonë do të tregoj gjithë ditën drejtësinë tënde, o Zot, dhe çlirimet e tua, o Zot, sepse ne njohim numrin e tyre, o Zot, ti je i mirë, o Zot, ti je besnik, o Zot. Të falenderoj nga zemra, o Zot, për gjithë çka ke bërë për mua dhe për vëllezërit e për motrat, o Zot. Falenderoj nga zemra, o Zot, për mrekullitë e tua, o Zot, për çlirimet e tua, o Zot, për shërimet e tua, o Zot. Do të thellohem në veprat e fuqishme të Zotit, dhe do të kujtoj drejtësinë tënde, vetëm tënde. Ne gjithmonë do të kujtojmë drejtësinë tënde, o Zot. O Perëndi, ti më ke mësuar që në fëmijëri, dhe deri më sot, unë kam shpallur mrekullit e tua. Ne po shpallim çdo ditë mrekullit e tua, o Zot.
ti je i mirë, o Zot, ti je i mrekullueshëm, o Zot, ti je besnik, o Zot, ti je i drejtë, o Zot. Edhe tani që jam plakur dhe jam sinjur, o Perëndi, mos më braktis, derisa ti kem treguar këtë brezi fuqinë tënde dhe mrekullitë tua, gjitha tyre që do të vinë. Edhe drejtësia jote, o Perëndi, arrin deri në lartësinë e qiejve. Ti ke bërë gjëra të mëdha, o Perëndi, kush të përngjan ty? Asnjë nuk ngjan me ty, o Zot. Ti je i vetmi, o Zot. Ti je i vetmi Zot, o Zot. Ti je i mrekullueshëm, o Zot. Ti që më bëre të provoj shumë fatkeqësi të rënda, do të më japësh përsëri jetën dhe do të më bësh të ngrihem lart nga humnerat e tokës. Ti do të rritesh madhështin time dhe do të kthehesh të më ngushëllosh. Faleminderit që na do pa kushte, o Zot. Faleminderit, o Zot, që ti na ngushëllon, o Zot. Ti na shëron, o Zot. Ti na bekon, o Zot. Dhe unë do të lëvdoj me harpe për besnikërinë tënde, o Perëndia im. Dhe do të lëvdoj, këndoj lavdet e tua me qeste, o i shenjtë i Izraelit. Buzët e mia do të ngazëllojnë, kur do të lëvdoj, këndoj lavdet e tua bashkë me shpirtin tim që ti ke shpenguar. Edhe gjuha ime do të flastër ditën për drejtësinë tënde. Sepse janë turpëruar dhe janë hutuar ata që kërkonin të më bënin të keqen. Faleminderit o Zot që janë hutuar ata që duan të na bëjnë keq ne o Zot. Barovi dhe psalmi 71. Tani kemi Mateun 5. Mateu kapitullin 5. Predikimi në mal. Dhe ai, kur pa turmat, u ngjit në mal, dhe pasi ul, ju afruan dishepujt e ti. Atëherë ai japi gojën e ti dhe i mësoi duke thënë, lumë skamësit në frymë, sepse tyre është mbretëria e qiejve. Unë e kuptoj këtë varkë, motra dhe vlezër, lumë skamësit në frymë, sepse tyre është mbretëria e qiejve. Që ne t'i pranojmë dobësit tona, që ne t'i jemi të përullur, që ne të themi nuk dim dhe jemi të dobë, që Zotit t'na forcoj edhe t'na ndimojnë dobësit tona. Lumë ata që vajtojnë, sepse ata do të ngushëllohen. Po, motra dhe vlezër. Mirë se erdhe vëlla i lirë, Zoti të bekoj vëlla i dashur. Lavdi Zotit, lumë ata që vajtojnë, sepse ata do të ngushëllohen. Ne që mund të kemi kaluar momentet vështira, provat vështira, ne do të ngushëllohemi, motra dhe vlezër. Lumë ata që janë zemër butë, sepse ata do të trashëgojnë tokën. Lumë ne që jemi zemër butë, modra dhe vlezën, ne do të trashëgojnë botën. Lavdi Zotit, vëlla i lirë, nuk e dija që kishe bërë analiza. Përse i bërë analiza? Të shpallim të shëruar në emër të Jezusit. Lavdi Zotit, vëlla i lirë, gëzohem shumë. Ti je i shëruar, vëlla, ti je i bekuar, vëlla. Lumë ata që janë të uritur dhe të hetur për drejtësi, sepse ata do të ngopen. O Zot, na bëj të drejtë, o Zot. Lumë ne që jemi të drejtë. Për drejtësi, sepse ne do të ngopemi. Lumë ata që janë të mëshirshëm, sepse ata do të gjejnë mëshirë. Zot, na bëj të mëshirshëm, o Zot, na bëj të drejtë, o Zot, na bëj të përsosur, o Zot.
Na jep formën që do, Zot. Na ndihmo si të ecim rrugën tënde të drejtë, Zot. Na beko, Zot, na bëj bekim për të gjithë ata që na rrethojnë, Zot. Lum ata që janë të pastër në zemër, sepse ata do ta shohin Perëndin. Krijoj një zemër të pastër tek ne, o Zot. Pastroj zemrat tona, o Zot. Më falni një minutë sa ta pak dritën. Lum ata që bëjnë paqen, sepse ata do të quajnë bijë të Perëndis. Amen, o Zot. Na bëj bekim, o Zot, për të gjitha ata që na rrethojnë, o Zot. Na jep një zemër të drejtë, o Zot, një zemër të përulur, o Zot, një zemër false, o Zot. Një zemër të dashur, o Zot, një zemër besnike, o Zot. Lum ata që janë të përndjekur për shkak të drejtësisë, sepse tyre është mbretëria e qejve. Lum ne motra dhe vëllezër kur na përndjekin për shkak të besimit ton. Sepse ne do të quhemi bijë të Perëndis. Sepse mbretëria e qejve është tona. Lum ju kur do t'ju fyejnë dhe do t'ju përndjekin, dhe duke gënyer do të thonë çdo lloj llafe të keqe kundër jush për shkakun tim. Lum ne motra dhe vëllezër, që do na fyejnë dhe na përndjekin për shkakun e Zotit, për shkakun e besimit tonë në Jezus Krishtin. Gëzohuni dhe ngazëllehuni, sepse shërblimi juaj është i madh në qiej, sepse kështu i kanë përndjekur profetët që qenë para jush. Dishepujt, kripa e dheut dhe drita e botës. Ju jeni kripa e dheut, por në qoftë se kripa bëhet e amërsht, me se mund ta rifitoj shijen, nuk vlen me asë për një gjë, veç se për t'u hedhur jashtë dhe për t'u shkelur nga njerëzit. Të lutem, o Zot, na mbaj që t'jemi të kripur, o Zot, dhe mos bëhemi kur të amërsht, o Zot. Që mos vlejmë asë për gjë, o Zot, ne du t'jemi të vlefshëm, o Zot, na ndihmo, o Zot. Ju jeni drita e botës, një qytet i ngritur si për mbi mal. Nuk mund të fshihet. Ne jemi drita e botës, motra dhe vëllezër. Mi mbrema, motër Silvia, mirëse erdhe, motre dashur. Do t'i të bekoft pa fund familjarisht. Ne jemi drita e botës, motra dhe vëllezër. Një qytet i ngritur si për mbi mal, nuk mund të fshihet. As nuk ndizet një qiri për ta vënë nën babun, por mbi shandan dhe të ndriçoj të gjitha tyre që janë në shtëpi. O Zot, na bëj ti dritën e botës, o Zot. Shkëlqe ti në përmjet nesh, o Zot. Përlëvdo ti në përmjet nesh, o Zot. Ashtu le të shndrit drita juaj para njerëzve, që të shohin veprat tuaja të mira dhe ta lëvdojnë natin tuaj që është në qiej. Na bëj të përsosur si qiejet e ti, o Zot. Shkëlqe ti nëpërmjet nesh, o Zot. Na bëj të duruar, o Zot. Na jep durimin tënd, o Zot, paqen tënd dhe gëzimin tënd, o Zot. Zbatimi i ligjit dhe i profetëve. Mos mendoni se erdha për të shfuqizuar ligjin ose profetët. Nuk erdha për t'i shfuqizuar, por për t'i përmbushur. Sepse me të vërtet po ju them, derisa qielli dhe toka të kalojnë, asnjë jot, asnjë pikë e ligjit nuk do të kalojë përpara se të bëhet gjithçka. Mirëse erdhe vlla Nikola. Zoti të bekoj vllai i dashur ty dhe familjen tënde. Po, vëlla i lirë, mrekullitë të reja na presin në Jezus Krishtin.
kushdo pra që do të shkel një nga këto urdhërime më të vogla dhe do të mësoj kështu njerëzve, do të quhet mi i vogli në mbretërinë e qiellit. Kurse kushdo që do t'i zbatoj dhe do t'ua mësoj të tjerëve, ai do të quhet i madh në mbretërinë e qiellit. Na ndihmo ti, o Zot, si ti zbatojmë urdhërimet e tua, o Zot, edhe si tu flasme të tjerve, o Zot, për drejtsinë tënde, për rregullat tënde, për ligjet tënde, o Zot. Sepse, po ju them, në qoftë se drejtësia juaj nuk është më e lartë nga ajo e skribëve dhe farisejve, nuk do të hyni fare në mbretërinë e qiellit. Ju keni dëgjuar se u që thënë të moçmëve, mos vrit, dhe po ai që vret do t'i nështrohet gjykit. Por unë po ju them, kushdo që zemërohet pa shkak kundër vëllait të tij do të jetë fajtor për në gjyq. Dhe kush i thot vëllait të vet raka do të jetë fajtor për në sinedër, dhe kushdo që i thot budalla do të jetë fajtor për në zjarrin e ferrit. Faleminderit vëlla Nikola. Do ta lexoj edhe një herë këtë vargu 22 motra dhe vëllezër. Por un po ju them, kushdo që zemërohet pa shkak kundër vëllait të tij do të jetë fajtor për në gjyq. Dhe kush i thot vëllait të vet raka do të jetë fajtor për në sinedër. Dhe kushdo i thot budalla do të jetë fajtor për në zjarrin e ferrit. Na fal o Zot, kur nuk e kemi ditur dhe e kemi përdorur këtë shprehje budalla o Zot. Na falo, Zot, na falo, Zot, na falo, Zot. Duhet kemi kujdes, motra dhe vëllezër. Kush zemërohet pa shkak kundër vëllait të tij, do të jetë fajtor për në gjyq, thot. Zoti është shumë i mirë, shumë i duruar, por dhe shumë i drejtë. Ne do të dënohemi ose do të shpërblehemi për veprimet tona. Zoti pas të mëshirë, Zoti na drejtoftë në shtigjet e drejtësisë. Zoti na bëftë të mire të drejta, ashtu si që është edhe ai. Nëse pra e paraqet dhuratën tënde tek altari, nëse pra e paraqet dhuratën tënde tek altari dhe atje kujtohesh se i vëlla ka diçka kundër teje, lere atje dhuratën tënde para altarit dhe shko pajtohu më parë me vëllain tënd dhe atëherë ecja dhe paraqite dhuratën tënde. Kur ne motra dhe vëllezër duam të bëjmë ndonjë bamirësi, ndonjë diçka dhe kur kujtohesh tot se nuk i ke kërkuar, duhet të pajtohesh më para me vllajin, thot, pastaj thot ta japësh dhuratën tënde. Trego shpejt mirëdashje. Se Zoti thot kur nuk do vllajin tënd, që e nje, si mund të më duash mua që nuk më nje? Amen, vllai i lirë. Zoti pas të mëshirë për ne. Trego shpejt mirëdashje ndaj kundërshtarit tënd, sa je në rrugë me te, që kundërshtari yt të mos të dorëzoj të gjykatësi, dhe gjykatësi të të dorëzoj të erojtari dhe të futesh në burg. Me të vërtet po të them, se nuk do të dalësh prej andej pa e paguar edhe qindarkën e fundit. Zoti është i mirë, motra dhe vëllezër, Zoti është i dashur, por i besnik, por Zoti është edhe i rrept kur zemërohet. Zemërimi Zotit mund të vijë nga qasti në qast. Por edhe këtë, nuk e di nëse në çfarë është kjo. Mirësia e Zotit gjatë për jetë, kurse zemërimi Zotit gjatë një minutë. Keni dëgjuar se të moçme u që thënë, mos shkel kurorën. Por unë po ju them,
se kushdo që shikon një grua për ta dëshiruar ka shkelur kurorën me te në zemrën e vet. Po vëlla Ervis, ashtu është. Kushtet e Zotit janë që ta duam njëri tjetrin por se vetë veten, edhe t'i falim të tjerë që Zotit na fali, Zoti është shumë i qartë në çdo gjë. Zoti na do shumë, ama ndodhet i bindemi urdhërimeve të Zotit. Në qoftë se syri ju t'i djathë të qonë në mëkat, hiqe dhe hidhe larkteje, sepse është më mirë për ty që të umbasësh një nga gjymtyrët e tua, se sa të hidhet në ferë gjithë trupi ytë. Që e thënë gjithashtu, kush e përze gruan e ti, le t'i japë letrën e ndarjes. Por unë po ju themë, kushdo që e përze gruan e ti me përjashtim të rastit të kurvëris, e bën atë që të shkel kurorën, dhe kushdo që martohet me një grua të ndarë, shkel kurorën. Por unë po ju them, kushdo që e përze gruan e ti me përjashtim të rastit kurvëris, e bën atë të shkel kurorën, dhe kushdo që martohet me një grua të ndarë, shkel kurorën. Përveç se rastit kurvëris, nuk duhet ndahet gruaja, thot. Dhe kush martohet me gruan e ndarë, prap shkel kurorën. Keni dëgjuar gjithashtu, se të moçmëve u qethen, mos bej betim të rem, por kthej Zotit betimet e tua. Na falo, Zot, kur ne kemi bërë betimet rreme, o Zot, na falo, Zot, na falo, Zot, kur ne jemi betuar, o Zot, për njerëzit tanë, o Zot, ose për çdo gjë, o Zot, na falo, Zot. Por unë po ja u them, mos u betoni fare, as për qiellin, sepse është froni Perëndis, as për dheun, sepse është toli kembëve të ti, as për Jerusalemin, sepse është qyteti mbretit të madh. Mos u beto as për kokën tënde, sepse nuk mund të zbardhësh ose të nxish qoftë edhe një fije floku. Por fjala juaj të jetë, po jo, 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 gjithçka më tepër vjen nga i ligu. Na falo, Zot, kur jemi betuar, o Zot, motra dhe vëllezërin e vetëm duhet të themi po ose jo. Nuk ka rëndësi, na besojnë apo nuk na besojnë të tjerët. Ne duhet të themi po ose jo, mjafton që Zoti e di të vërtetën, mjafton që të jemi të sinqertë me veten tonë dhe me Zotin, edhe të tjerët le të besojnë ose le mos besojnë, s'ka rëndësi. Na falo, Zot, kur jemi betuar, o Zot. Ju keni dëgjuar se që thënë, sy për sy dhe dhëmb për dhëmb. Por unë po ju them, mos i rezisto të ligut, madje në qoftë se dikush të qëllon mbi faqen e djathtë, ktheja dhe tjetrën. Në qoftë, motra dhe vëllezër, se na godet njëri në faqen e djathtë, duhet t'ia kthejmë dhe tjetrën, edhe mos mbrohen. Dhe në qoftë se dikush do të nxjerrë në gjyq për të marrë tunikën tënde, jepi edhe mantelin. Dhe në qoftë se dikush të detyron të ecësh një milje, ec dy me te. Jepi ati që të kërkon dhe mos refuzo t'i japësh ati që të kërkon hua. Na bëj bujar, o Zot, na bëj, o Zot, që t'u gjendemi të gjithve që janë vështirësi, o Zot, dhe ka nevoj për ndimën tonë, o Zot. Qoftë për një lutje, o Zot, qoftë për inkurajim, o Zot, qoftë, o Zot, edhe për gjëra materiale. Ju keni dëgjuar se që then, dua e të afërmin tënd dhe urreja armikun tënd. Por unë po ju them, duaj një armiq të tuaj, bekojni ata që ju mallkojnë, u bëni të mirë atyre që ju urrejnë, dhe lutuni për ata që ju keqtrajtojnë dhe ju përndjekin. Po, motra dhe vëllezër, ne duam t'i duam armiq të tanë. Ne duhet i bekojmë ata që na mallkojnë.
dhe do t'u bëjmë të mira atyre që na urrejnë dhe të lutemi për ata që na keq trajtojnë dhe na përndjekin. Amen, vëlla Ervis. Që të beheni bita ati tuaj, që është një qej, sepse a i ben të lind djelin e ti mbi të këqit dhe mbi të mirët, dhe ben të bjershim mbi të drejt dhe të padrejtët. Po, motra dhe vëlezër, Zoti është i drejt e besnik, Zoti nuk është racist, Zoti na do të gjithve një loj, Zoti derth shiun mbi të gjithë, mbi të mirët dhe mbi të këqit, dhe mbi të drejtët dhe mbi të padrejtët. Zoti e bën të lindi diellin mbi të drejtin e të padrejtin, mbi të këqit dhe mbi të mirët, dhe bën të bjerëshim mbi të drejtët dhe të padrejtët. Zoti ju na është i drejtë dhe besnik. Zoti nuk është racist, Zoti do të gjithë një lloj. Kush jemi ne të tjerët që të jemi racist? Na falo Zot ku kemi qenë racist, o Zot. Na falo Zot, na falo Zot, na falo Zot. Siç Zoti na do, të gjithëve një lloj, edhe ne duhet i duam të gjithë një lloj, motra dhe vëllezër. Mirë se erdhe vëlla Lucian, mirë se erdhe motër e fie, Zoti ju bëj koftë pa fund të gjitha drejtimet, motra dhe vëlezër. Sepse, po të doni vetëm ata që ju duan, çfarë shpërblimi do të keni, a nuk bëjnë kështu edhe targa mbledhësit? Çfarë shpërblimi do të keni, thotë Zoti, në qoftë se ne duan vetëm ata që na duan, kështu bëjnë edhe targa mbledhësit, thotë. Dhe nëse përshëndesni vetëm vëllezrit tuaj, çfarë bëni të veçantë? A nuk bëjnë kështu e targa mbledhësit? Ne nuk duhet të përshëndesim vetëm vëllezrit, por të gjithë. Që të jemi të dashur në sytë e Zotit. Jini pra të përsosur, ashtu siç është i përsosur ati juaj që është në qiell. Ne vetë nuk mundemi, o Zot. Na ndihmo ti, o Zot, në dobësit tona, o Zot, që të bëhemi të përsosur si që edhe ti, o Zot. Lëmosha, lutja dhe agjërimi. Ruhuni, se mos i jepni lëmoshën tuaj për para njerëzve, që të dukeni para tyre, për ndryshe nuk do të shpërbleheni tek ati, juaj, që është në qiell. Ne kur t'japim lëmosh, motra dhe vëllezër, duhet ta bëjmë në veçanti. Nuk duhet të na shikojnë të tjerët. Zoti thot, e djatha juaj mos ta dije çfarë bën e majta, ose e majta për të djathën, një diçka e tillë. Për ndryshe nuk do të ishte problemi te Zoti, kur ne e bëjmë në sy të tjerëve për të dukur. Kur t'i japësh lëmosh, pra mos i bjerë trumpetës para teje, ashtu si që bëjnë hipokritët në sinagoga dhe në rrugica, për të qenë të nderuar nga njerëzit, me të vërtet ju them, se tashme kanë marrë shpërblimin e tyre. Zoti thot, kur japim lëmosh, mos i bjerë trumpetës, ashtu si që bëjnë hipokritët në për sinagoga dhe në për rrugica, për të qenë të nderuar nga njerëzit. Ata tashme kanë marrë shpërblimin e tyre, thot Zoti. Mirë se erdhe, motrë Mimoza, mirë se erdhe, motrë dashur, Zotit bekoft pa fund, ty dhe familjen tënde, bekime pa fund për të gjithë motra dhe vëlezër, qofshi bekim kudo ku këmba ju a i shkel, Zotit u përdor të fuqishëm për lavdit e emrit të ti. Por ti, kur jep lëmosh, e majta jote të mos diqë, bëne djatha jote. Ne duhet a bëjmë çdo gjë në fshetësi, motra dhe vëlezër. Duhet ta bëjmë për Zotin dhe jo për të dukur nga të tjerët, që ja unë e bëra një bamirësi, ja unë jam bujarë, ja unë jam e mirë. Mirë se erdhe, motre Shpresa, mirë se erdhe, motre Bekuar, Zotit bekoft pa fund familjarisht, qofsh bekim ku do ku këmba jote shkel. Që lëmosha jote të jepet në fshetësi dhe ati ju që shikon në fshetësi, do të shpërblej haptasi. Ne çdo gjë do të abejmë si për Zotin, motra dhe vëlezër, ne shpërblimi do të apresim vetëm nga Zoti. Faleminderit, motra Shpresa.
Ne lëmoshën duhet a japim fshetësi dhe Zoti ynë që na shikon fshetësi do të na shpërblej hapta si motra dhe vëllezër. Dhe kur lutesh mos u bëj si hipokritët, sepse atyre u pëlqen të lutem në kemb dhe sinagoga dhe në sheshet e rrugëve, që njerëzit i shohin, me të vërtet ju them, se tashme kanë marrë shpërblimin e tyre. Zoti do motra dhe vëllezër që të lutemi, të futemi në përdhoma tona dhe të lutemi dhe mos lutemi, Zoti i shikon dhe i dëgjon të gjitha. Ne duhet të lutemi, e duhet të ndjejmë me gjithë zemrë, duhet të lutemi, sepse Zoti është i mirë, dhe ne duhet të jemi të mirë, dhe të lutemi për motrat e për vëllezërit e për të gjithë ata që kanë nevojë për lutje, e jo që të dukemi që ja, unë jam e mirë, unë lutem, unë kështu, që të mburremi e të krenohemi. Ne duhet të mburremi vetëm me Zotin. Por ti, kur lutesh, futu në dhomëzën tënde, mbyllë derën dhe lut ju ati tënd në fshetësi, dhe ati ytë që shikon në fshetësi, do ta shpërblej haptasi. Na falo, Zot, kur lutemi keqja si, o Zot, na falo, Zot, kur jemi lutur në sytë të tjerve. Nuk ka problem se mund të lutemi e në grupet, mund lutjesh në grupe, në zomë, ose në për grupet e studimit. Thjesht Zoti e ka fjalën për diku tjetër, që mos krenohemi dhe mos të rrasim, kur mos bëjmë që ja, unë po lutem, mos e tregojmë veten, mos i arritim vetë besimin vetes, mos krenohemi. Dhe mos e bëjmë për të dukur, se do ketë raste që do lutemi në për grupe, në për zome, në për studimet e Biblës, do lutemi, kudo, dhe me grupe dhe vetë. Edhe njëherë, vargun 6. Por ti, kur lutesh, futu në dhomëzën tënde, mbyllë derën dhe lutju ati tënë fshetësi, dhe ati ju që shikon fshetësi, do të ta shpërblej haptasi. Po kur luteni, mos përdorni përsëritje të kota si paganët, sepse ata mendojnë se të dëgjojnë, sepse kanë përdorur shumë fjalë. Na falo, Zot, kur kemi bërë lutje përsëritse, Zot, na falo, Zot, kur jemi lutur keqja si, Zot, na falo, Zot. Mos u bëni pra si ata, sepse ati juaj e diç nevoja kini, para se ju t'i kërkoni, sa i mirë jeti, o Zot. Falenderojmë nga zemra, o Zot. Zot i onë e di, para se ti bëjmë lutjen, qarë dua me qarë nevoja shkemi. Zot i do dhe sa fje flok kemi. Ju pra lutu një kështu, ati unë që jene qjej, u shenjë të roftë e emri ytë, artë mbretëria jote, u beftë të vullneti ytë si në tokë si në qjellë. Bukën ton të përdiqme na i jep sot, dhe na i fal faje tona si që a falim edhe ne fajtorve tanë, dhe mos na lejo të bijem në të undim, por na shpëton nga i ligu, sepse jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia, për jetë, amen. Sepse në qoftë se ju u a fali gabimet e tyre, ati juaj qiellor do të a fali dhe juve. Zoti thot motra dhe vëllezër, falni dhe do të faleni, do të falen mëkate. Bekoni dhe do të bekoheni. Zoti është i drejtë. Kush bekon do të bekohet, thot Zoti. Kush mallkon do të mallkohet, thot Zoti. Ne do matemi për çdo gjë sipas veprimeve tona. Por në qoftë se ju nuk u afalni njerëzve gabimet e tyre, asati juaj nuk duat afal ju dhe gabimet tuaja. Na jep një zemër false, o Zot. Na jep një zemër false, o Zot. Të lutem, o Zot. Dhe kur ta agjëroni, mos u vrerosni si hipokritët, sepse ata shpërfytyrohen për të treguar njerëzve se agjërojnë. Me të vërtet ju them, se tashme kanë marrë shpërblimin e tyre. Dhe kur agjërojmë, motra dhe vëllezër, nuk duhet të tregojmë shumë ose të dukemi shumë që ja ne po agjërojmë.
Na falo, Zot, në qoftë se pa dashje mund ta kemi bërë, Zot. Na falo, Zot. Kurse ti, kur ta agjërosh, vajose kokën tënde dhe laje fytyrën tënde, që të mos u dukesh njerëzve që ti agjëron, por ati tënd në fshetësi, më falni, ati ytë që shikon në fshetësi, do ta shpërblej haptasi. Zoti shikon çdo gjë, motra dhe vëllezër, Zoti dëgjon çdo gjë, Zoti shikon çdo gjë. S'ka problem, motra dhe vëllezër. Unë thash për kapitullin 5, po pas kam filluar dhe 6, se pas kam vërre, po s'ka gjë, përderisa Zoti donte ta lexonja. Po e mbaroj. Thesari në qiell, syri i pastër, dy zotërinj, shqetësimet. Ose po e lem deri këtu, në thesari në qiell, syri i pastër, dy zotërinj, shqetësimet, po e lem deri këtu. Dhe vazhdojmë nesër. Po e shënoj me siror laps këtu që ta mbaj mend për nesër ku e lam. Kini në një kërkes lutje të bekuar? Të falenderoj o Zot për fjallën tënde të gjallë, të falenderoj o Zot për prezencën tënde, të falenderoj o shpirti shenjë, të falenderoj o shpirti shenjë që e këtu me ne. Bekoje fjallën tënde o Zot, s'ka liti në mendje tona o Zot gjithë shka që lexuam o Zot, dhe na ndihmo të bëhemi dhe berës të fjallës, jo vetëm dëgjues o Zot. Na jep zbulesa të reja o Zot, na bëj ta kuptojmë fjallën tënde të gjallë ashtu si ti do o Zot. I bekuar qofsh, o Zot, në jetë jetëve. Ne të duam, o Zot, ne të adhurojmë, o Zot. Bekoj, o Zot, çdo motre, çdo vëlla që dëgjoi fjalën tënde, o Zot. Dhe ata që do ta dëgjojnë më vonë, o Zot. Të lutem, o Zot, për çdo njeri, o Zot, që lexon e dëgjon fjalën tënde rastësisht, o Zot. Prekja zemrën, o Zot. Laje pastroj me gjakun tënd të çmuar, o Zot. Afroje pran vetes, o Zot. Tregoj që ti e do, o Zot. Ki mëshirë për të gjithë të pashpëtuarit, o Zot, si që pate me ne, o Zot. Bekoje dhe shpëtoje burin time dhe fëmije time, o Zot. Nipri tim, besa time, o Zot, të gjithë fisin e burit, fisin tim, o Zot, fisin e prindrëve tim, o Zot, fisin e prindrëve të burit, o Zot, bekoje dhe të gjithë familjarët e motrave dhe të vlezërve, o Zot, fiset e tyre, o Zot, fiset e prindrëve të tyre, o Zot. Na përdor fuqishëm për lavdit e emrit tënd, o Zot. Bekoj gojët tona, o Zot, që gojët tona të nxjerrin, të dalin nga goja jon, vetëm fjalë bekuese, o Zot. Fol tin përmjet nesh, o Zot. Mendo tin përmjet mendjeve tona, o Zot. Duaj tin përmjet zemrave tona, o Zot. Na jep urtësinë tënde, o Zot. Na jep mençurinë tënde, o Zot. Na bëj besnik në lutje, o Zot. Na jep petje për të lexuar fjalën tënde, o Zot. Krijo një zemër të pastër tek ne, o Zot. Na fal, o Zot. Na drejton në shtëpinë e drejtësisë, o Zot. Na mbaj larg mëkatit, o Zot. Mos na lejo të biem në tundim, o Zot. Bekoj mendjet tona, o Zot. Largo çdo mendim që ty s'të pëlqen, o Zot. Krasit nga jetët tona gjithçka që ty s'të pëlqen, o Zot. Na jep ti formën që do, o Zot. Na bëj të përsosur siç je dhe ti, o Zot. Ne të duam, o Zot. Ne të adhurojmë, o Zot. Por ne jemi të dobët, o Zot. Na ndihmo në dobësitë tona. Amen, emër të Jezusit. Amen, vëlla. I lirë.
të bekuar. Mirë se erdhe, motër Diana, mirë se erdhe, motër e dashur. Amen, motër Mimoza. Amen, motër Albana. Zoti ju bekoft, motra dhe vëllezër, të gjitha drejtimet që kemi ne, që keni nevojë. Ju bekoj të gjithëve në emër të Jezusit. Po më merë burin telefon. Ju dua me dashurin e Krishtit. Ju uroj një mbrëmje të qetë dhe të bukur në emër të Jezusit. Zoti bekoft jetën tuaja, shëndetin tuaj, martesat tuaja, fëmijët tuaj. Zoti ju përgjigjet të gjitha nevojave tuaja. Të lutem, o Zot, bekoj çdo motre, çdo vëlla, o Zot. Bekojnë të gjitha drejtimet, o Zot. Kush ka nevojë për shërim, shëroje, o Zot. Kush ka nevojë për punë, punësoje, o Zot. Kush ka nevojë për financa, bekoj me financa, o Zot. Kush ka nevojë për fëmijë, bekoj me fëmijë, o Zot. Kush ka nevojë për martesa, bekoj me martesa të bekuara, o Zot. Kush është i sëmurë, shëroje, o Zot. Bekojnë të gjitha drejtimet, o Zot. Jepu shlodhje fizike, mendore, shpirtërore, o Zot. Derdhe ujin e gjallë mbi çdo motre, mbi çdo vëlla, o Zot. Bekoje kishën tënde, o Zot. Bekoje pastore Alketën, o Zot. Përdore çdo ditë më fuqishëm për lavdit e emrit tënd, o Zot. Mbroje jetën e saj si beben e syrit, o Zot. Shëndetin e saj, o Zot. Martesën e saj, o Zot. Fëmijët e saj, o Zot. Bashkëshortin e saj, o Zot. Beko çdo motre, çdo vëllaz, të gjithë pastorët, o Zot, që ndajnë fjalën tënde, o Zot. Na përdor fuqishëm për lavdit e emrit tënd, o Zot. Amen, emër të Jezusit. Natën e mirë, motra dhe vëllezër, ju lenë prezencën e Zotit, ju bekoj në emër të Jezusit, ju dua me dashurinë e Krishtit, por Zoti ju dua akoma më shumë. Ju kërkoj falje në qoftë se ndonjëherë nuk e kam përshëndetur, ose nuk kam dëgjuar ndonjë lutje kur kam qenë duke lexuar, ose kur kam qenë duke u lutur. Ju dua, ju përqafoj, ju bekoj në emër të Jezusit.